Tërmeti nëntori të 2019-s shkaktoi dëme të mëdha, pasojat të cilit vjojnë edhe 4 vite më pas për institucionet arsimore të Durrësit. Nxënësit e 12 shkollave dhe kopshteve këtë vit shkollor do ta zhvillojnë mësimin në shkolla të tjera pritëse, pasi rikonstruksioni apo rindërtimi godinave nuk ka përfunduar ende. Rreth 4700 nxënës të shkollave dhe voglush të kopshteve në Durrës nuk do të mund të ndjekin procesin mësimor në institucionet e tyre arsimore. Në shkollat pritëse mësimi do të zhvillohet jo me 2, por edhe me 3 apo 4 turne. Në që nëse do flasim për infrastrukturën shkollore, kjo ka një vështirësi sepse aktualisht kanë mbaruar 12 shkollat së ndërtuari nga e para, por janë dhe 12 në proces të cilat vështirësojnë në situatën sepse të gjithë nxënësit e këtyre shkollave në rindërtim kanë shkuar në shkollat që janë ndërtuar. Diskutohet një shifër se pas informacionit tonë dhe 4700 nxënës që shkojnë në shkolla pritëse. Jo vetëm këta nxënës kanë vështirësi në këto situata të krijuara, por edhe nxënësit e shkollave pritëse u është vështirësuar situata sepse kanë kaluar në zvoglim të orëve të nësimuar të proceset të tjera. Një tjetër fenomen shqetësues është ulja e numrit të nxënësve në klasa për shkak të emigrimit. Ky zvoglim i numrit të nxënësve ka ardhur për dy arsye. Emigrimi i familjeve shqiptare jashtë dhe e dyta është ulja e madhe e shtesave natyrore të familjeve shqiptare. Sindikati i arsimit ka bashkëpunuar ngushtë me Ministrin e Arsimit për t'u përgjigjur këtyre shifrave që mësuesit të mbeten në sistem. Dhe për këtë, Ministria e Arsimit në mënyrë të jashtëpërfaqësueshme ka nxjerr udhëzime të reja për uljen e normës së mësuesit, për uljen e numrit të nxënësve në klasë. Përveç banesave nga tërmeti nëntori të 2019-s u shkatruan edhe institucione arsimore. Rekonstruksioni në 12 objekte arsimore ka përfunduar, por ende vijon puna në 12 të tjera, kryesisht gjimnazet kryesore të qytetit.